Deși e monotonă dhe me pak raste shënimi, ishte ajo që u zhvillua të dielën në Gjilan, ndërmjet skuadrës me të njëjtin emër dhe besës së Pejës. Gjilani arriti të arkëtoj 3 pikë në favor të vetin, derisa Pejanët nuk e kishin ditën e tyre. Pjesa e parë nisi më mirë për vendasit, të cilët po dominonin në fush, sidomos në mbajtje të topit, por rastet ishin të pakta nga të dyja palët. Djar Mustafa i Besës për paksa nuk shënoi në portën e tij. E më vonë, Shkëmbim Salihu i vendasve gjuajti drejt portës, por në vend ishte Valmir Bytyqi. Një pjesë e parë pa shumë raste të mira për shënim. Në 25 minutat e dytë, rasti i parë u takoi vendasve. Ishte Ylber Kastrati ai që rrezikoi me një goditje të fuqishme. Edhe mysafirët provuan me Fetim Kasapin, por ishte i pasakt. Valmir Bytyqi u vu në vështirësi nga mbrojtja e tij pas një korneri të gjilanasve. E Shkëmbim Salihu nuk lëshoi rastin e dytë personal. Një reagim i dobët i mbrojtjes vendasve dhe një goditje befasishme e Salihut bëri që topi të shkojë në rjet për 1-0 për vendasit. Salihu në fund të takimit dha një top të mirë për Gëzim Rusin, por ky i fundit nuk arriti ta shtyej në rjet. 1-0 ishte rezultati i finalit takimit, me Gjilanin që pas kësaj fitoreje mbledh 33 pikë. Kurse Peja ngec e pesta me 29. Pas takimit, Bylbyl Sokoli foli për rrjedhën e ndeshjes. Rezultati është i favorshëm dhe jam i kënaqur me fitore, por ishte një goditje e cila vendosi takimin. Nën presionin e fitores si obligim, edhe pse kemi punu gjatë javës që t'jemi të qetë, nën presionin e kundërshtarit, kuptohet, i mbyllun dhe ne e ditëm që durimi është ai që do të vendosë në këtë takim. Punojmë që të përmirësojmë mes fushën me ma shumë imaginat, me ma shumë lëvizshmëri dhe sulmin shumë atë lëvizshëm se sa që ishte sot. Erbnor Morina foli për ndeshje në përgjithsi dhe rastet që kishin të dyja palët. Pjesë e futbolit është dhe goditja pjesë e futbolit, nëse se bën të e bën kundërshtari, mirë, po mendoj që një lojë cila të dy anët ka pos shumë detyra taktike të cilat janë zbatu derin për pikni dhe për shkak të asoj nuk ka pos dhe shumë raste në loj. Mirë, po mendoj që ati shutit i kemi një mu mjaft na me atë gabimin tonë që e bonëm, po është pjesë e futbolit. Kësha dishtë me thonë që edhe njën edhe polja tjetër, nëse kurgjë tjetër kanë tregu një pjekurit taktike në loj të cilën e kanë koncipu edhe na dhe Bylbylin orën tjetër. Si mbas me kurgjë s'ka mu vendos në këto 2-0 edhe 14 javë jonë derin fund edhe unë e shpresoj që edhe ka me pas të rezultate befasuse, por në përgjithsi ajo që i dhem një trenerit, një ekipe, apo komplet një klubi është që me hup loja në këtë mënyrë me një gabim. Javën e ardhshme, Gjilani takohet me Vushtrin, kurse Besa takohet me kryesuesit e klasifikimit, Feronikelin.